Mbrëmjen e ditës së premte u ndezën dritat e pemës së Krishtlindjes në qendër të qytetit të Pogradecit, çka konfirmoi zyrtarisht fillimin e festave të fundvitit. Në këtë ceremoni ishin të pranishëm autoritete nga bashkia Pogradec dhe qytetarë të shumtë që edhe pse temperaturat ishin të ulta, nuk I munguan kësaj ceremoni festive. Nën kryetaria e bashkisë, Entela Gusho, ka përshëndetur qytetarët e Pogradecit duke konfirmuar zyrtarisht hapjen e festave të fundvitit, atë të Krishtlindjes dhe vitit të ri. Pas një periudhe të gjatë dhe të vështirë të pandemisë, por në fund ne sot vendosëm të ndezim dritat e dekorit të qytetit, pra të dekorit festiv, në prag të festave të fundvitit. Dhe ishte një ditë vërtet e veçantë dhe emocionuese për të gjithë bashkëqytetarët dhe mos për fëmijët që na rrethonin në një ditë të veçantë. Unë në emër të bashkisë Pogradec, por dhe në emrin tim personal, uroj çdo pogradecar, kudo që të jetë, këtu, brenda në Shqipëri, apo jashtë, të ketë një vit të gëzuar, një vit të begat, dhe më kryesore një vit me shëndet për ata personalisht dhe për familjen e tyre. Qyteti Pogradecit tani ka marrë shkëlqimin e merituar të dekorit festiv duke mirëpritur turistë vendas dhe të huaj që nuk I kanë munguar asnjëherë, sidomos në ditët festive.